është i mi. Ti mund të thuash jo, jam e ju. Pra, kam kritikuar zonën Karabine, kam kritikuar shumë tjerë. Në këtë studio kam thënë për ta mbyllë këtë diskutim, do duhet të formalizohet akti. Pra, unë shkëputem nga ky grupim dhe jam në këtë grupim. Por nuk mund të ta luftoj Zotin me parimin, po themi, të një grupimi kur qëndron atë grupim, nuk shkon. Zotja Galiu, pyetja më e madhe që bën gjithë shqiptarët tashmë kur parën grupimin tuaj duke dalë publikisht, kush do të jetë kryetar? Shkon, ne po mundohemi që të krijojmë një lloj forme organizimi të partisë, ka modele shumë të bukura në Europën e zhvilluar, ku ndahet qartësisht, po themi, ai që quhet administratori i partisë, një kancelar i partisë, me atë ekip që bën luftën politike. Dhe listat e hapura bën këdo ta quajmë kryetar në zonën e tij. Sepse kishim më shumë vota. Bravo. Kështu që në këtë kontekst jemi duke në detajet e fundit të organizimit në këtë lloj. Por ama jam dakord, duhet një që të firmosi. Patjetër. Po patjetër do ketë, ai është proces. Proces demokratik. Nëpërmjet votës, kushdo që do aspiroj dhe do futet në atë lloj gare, po mundohemi të ndajmë qartësisht organizimin e partisë me aktivitetin politik. Kur është afati maksimal sipas jush? Për të bërë gati, për të regjistruar që të keni mundësi të jeni gati për zgjedhjet. Ne kërkojmë dhe jemi duke diskutuar dhe me subjekte tjera politike, parlamentare dhe jashtëparlamentare, me individ apo me përfaqësues televizive të caktuara, për të krijuar një listë të përbashkët dhe të vetme në zgjedhjet e 2025-s. Është e vetmja mënyrë për ta çarkë këtë sistem, duke aplikuar midis nesh dhe jemi duke gjetur, po themi, procedurën dhe çështje teknike për të aplikuar midis nesh listën e hapur. Është një proces i po vijon dhe besoj që shumë shpejt ne do të kemi dhe nga pikpamja ligjore formalizimin e këtij grupimi, por lista nuk lidhet me këtë grupim politik. Ka të bëj me këdo edhe të partitëria, Zotia Galliu, keni folur plas nisma thurje, Shqipëria bëhet... Është një vazhdë komunikimesh me të gjitha forcat parlamentare, jashtëparlamentare, çdo nuk ka lidhje me aqmë tempë që jemi të dy nga Vlora, shumë gjëra i besojmë dhe i ndajmë njësoj. Jo, pra ne pyeta, keni diskutuar? Jemi në diskutime me këdo për të konvergjuar në një listë të përbashkët, në mënyrë që asnjë votë mos shkojë dëm. Ky sistem zgjedhor që vendosi Rama Berisha është një sistem zgjedhor që jesh të drejtën qytetarit të zgjedhë përfaqësinë dhe të mos lejoj askënd që ka aspirat për të futur në sistem të futet. Kështu që kjo është ajo që është kërkuar në një vendim antikushtetues më tepër. Gjykata kushtetuese vendosi, thimi që duhet të jenë listat e hapura. Mbetet për të parë, është çuar në gjykatë kushtetuese, mbetet për të parë nëse do pranohet apo jo nga gjykata kushtetuese. Besoj po dhe besoj që do të ketë të njëjtin vendim sikurse mori një gjykata kushtetuese. Gjykata kushtetuese tha të hapen listat, herci 10.000 tha është jo kushtetuese. Shiko, herci në logjikën është vendosur për të mbrojtur një leadership të caktuar të partive, dakord? Por për ato parti që kërkojnë ta mbrojnë leadershipin e tyre. Ajo që ne kemi kërkuar në gjykatën kushtetuese dhe që është antikushtetuese është fakti që pse detyron një subjekt tjetër që nuk kërkon ta mbrojë leadershipin, por ja jep të drejtën qytetarëve të tij të zgjedhin se kë do të hyjë. Pra ne këtë kemi kërkuar. Një rregull është, çdo parti regjistrohet sikurse ka dëshirën e vet. Kaq shumë e thjeshtë. Nuk është çështje dëshirës legalisht, domethënë. Edhe një, po kjo është lufta për lirinë e vendimarrjes për demokracinë në këtë vend dhe një betejë të ashpër që politika e vjetër për të ruajtur pikërisht ato çka dalin për dosjet e hetimeve bën. Ne kërkojmë që të hapet sistemi dhe çdo qytetar të kenë mundësi të jetë një alternativë. Votë e ti të zgjidhet. Pse heq votën dhe pse nuk e numëron votën një qytetari shqiptar? Pse i thua që shiko, madje dhe deputetët që ti do zgjedhësh, nuk i di fare kush janë. Unë i kam në listë të mbyllur, janë në zarf, janë në KQZ. Nuk i ke asë në listë aty ti lexosh. Pse kam frikë këta të lexojnë emrat e deputetëve? Se shumica e tyre thimi kanë emrat të përbashkët, kanë spakun, kanë një hall të përbashkët, kanë korrupsionin. Sepse pse ngjeni kaq të shikoj, ja ta them pse. Ja ta them pse. Sepse mund të ketë njerëz që kanë ngrënë darda nga kurizit tuaj, nëse televizioni juaj
do të bënte, po themi, paralelizoj shumë thjesht edhe shumë banal. Do të bënte një blerje shumë të madhe, një emër shumë të madh gazetarisë botërore, nuk do ta fshinte. Po, patjetër. Do të përkundra, do ta PR-izonte. Tani këto parti pse kanë frikë nga emrat e njerëzve me vlerë që kanë? Pse nuk e japin qytetarëve, thonë, "Shoh, kemi këtë profesor, kemi këtë mjek, kemi këtë akademik, kemi këtë supermarës, kemi këtë gazetar, kemi këtë sportist." Por jo, janë që të gjithë isha të korruptuar, shumica dërmuese, ose ata që kërkojnë të marrë një karige deputeti duke qëndruar aty të fshehur mbas xhaketës së kryetarit. Sepse po të ishte ndryshe thimi, nuk ka asgjë të ballafaqosh, nëse ty të do qytetari ja ku je, votohen. Dil aty, ja sheshi e Ramadani. Zotë Galiu, duhet të pyes pak se programin e Partisë Demokratike që u prezantua në 1 qershor mos gaboj? 1 qershor. Partia Demokratike Bashës natko, ju keni hartuar, keni qenë pjesë e grupit të hartues të pjesë ekonomisë. Kam sekretari i programit. Pikërisht. Tani, i kujt është ai programi? Ajo do ta merrni ju si lëvizje re pjesë nga ai programi? Shko, nuk, jo, jo, ju pyet sepse keni kontribuar në të. Si unë dhe shumë kolegë të tjerë, në këto 30 vite të caktuara, kush më shumë, kush më pak në periudha të caktuara ka qenë kontributor në ato organizime që kanë funksionuar në moment caktuar. Përgjithsisht programet e së djathtës janë klasike, sikurse janë programet e së majtës. Problemi është kjo diskutim pasaj sepse është problemi e majta apo merr politika e djathtës, zbatueshmëria. Zbatueshmëria është problem, sepse për shembull koncesioni apo PPP-ja janë një nga format më të mira të organizimit në një vend demokratik. Por kur këtu paracaktohen dalin si këta që janë në shëndetësi apo në fusha të tjera. Kështu që në këtë kontekst absolutisht ai ishte një punë voluminoze. Njerëzit janë këtu, njerëzit janë ata që janë. Ne i drejtohemi elektoratit shqiptar jo me gënjeshtën që shiko ne do vim në qeveri, se është kjo është të gënjesh. Jeni koshën nuk vini në qeveri. Ajo që kërkohet është të çajet sistemi timi. Pra të mundohemi që të çajet sistemi, të mundohemi që mos e para majoranca mos të marrë shumicën ndërmuese të votave, dhe së dyti, qytetarët të arrin të fusin në parlament njerëz që vetë i votojnë. Momentin që çajet sistemi, fryma krijohet dhe ecën gjëja. Kështu që në këtë kontekst, ky grupim njerëzish, i cili do të formalizohet, na bashkon ato tre parime që thamë. Patjetër, po edhe një program do a keni. Patjetër, programi së djathtës apo i qendrës së djathtë dihet tashmë kush është, taksa të ulta, treg i lirë, administratë publike sa më e ulët, investime dhe sistem arsimor, po themi që jemi tek kjo pjesë, shëndetësia etj. Pra këto janë elementë të cilët janë gjërat bazë. Janë gjërat bazë, nuk po ne po ne jemi shumë larg kësaj. Okay. Jemi shumë larg kësaj sepse në Shqipëri nuk diskutohen më këto. Në Shqipëri diskutohet kaloria, po pra. Ky kryeminist mori një herë me dajre, një herë me atlete dhe një herë me dy gishta lart, mori tre mandate. Kështu që problemi nuk është aty, problemi është ne t'i ofrojmë shqiptarëve një mundësi zgjedhje. Zotë Galiu, duke qëndruar tek politika, padyshim jemi në pritje të formalizimit të partisë së re, ju tha që do ketë emra të tjerë që do bashkohen këtij grupi apo jo. Nga politika aktive, por edhe persona të tjerë publik. Bëhet fjalë për disa kolegë deputet, të cilët besoj shumë shpejt do të dalin publikisht. Do të dalin publikisht, por nga ana tjetër thash ne jemi në diskutime, forume, organizimesh me individ të cilët janë, le ta quajmë individ sipërmarrës në shoqëri nga pikpamja e mos heshtjes së tyre publike për problematikat që shqetësojnë këtë shoqëri, besoj që do të jetë një nisje e mbarë. E dim që shumë e vështirë, patjetër është e vështirë sepse është kundër gjithë oligarkia ekonomiko-politike në këtë vend, por thamë, ne tre mundësi kishim. Kështu që kemi zgjedhur pikërisht të përballjen. Në rastin më të mirë zotë Galiu, nëse si sa mandate mendoni që mund të marrë. Shkon, nuk e di që nuk keni nisur presione se di këtë gjë në këtë forme, por se jeni njëri i shifrave, më jep në bunim për të them që me këtë sistem, me këtë listë kështu edhe me listë të tjera. Unë di të them që ne kemi qenë dhe besoj do të intensifikojmë marrëdhëniet dhe diskutimet me përfaqësit e, pra le themi me ambasadat me faktorin ndërkombëtar, do të kërkojmë nga ata support maksimal për rregulla loje të
barabart as mund temi, por të paktën të mos shkohet në abuzim, dhe unë besoj fort që qytetari shqiptar në këtë pikë ku ndodhet sot do të jetë në gjendje që ta bëjë ai ndryshimin. Nuk po ndalemi të themi këtu një mandat, atje 5 mandate, këtu asnjë mandat, sepse kjo është nuk shkon ta bësh të gjë, por ne shpresojmë fort që qytetarët shqiptar e kanë kuptuar realitetin, sepse nëse ti del në rrugë dhe pyet 10 veta, pa frikë 9 prej tyre do thonë se duam as Ramën as Berishën. Kjo është evidente në qytet. Zotë Galiu, duhet ndalem pak të fusha jote ekspertizës të ekonomia. Si po shep, e mbyllim temën e partisë, nëse ke gjë për shtuar në fund fare do të lë dhe një apel për kolegët, por duhet ndalem pak të fusha jote ekspertizës. Ekonomia, si po duket ekonomia në vend pas këtij sezoni turistik deri ngushtë 8.5 milion turist. Shiko, në Vlorë mund të thuash si e pe vet. Ja, po ju them qarkun e Vlorës, nuk bëhet fjalë të numërojmë turistët. Është çështja e aktiviteteve qarkullueshmërisë së kapitalit paraz. Se mund të kesh 1000 turist që të harxojnë na 100 euro, po mund të jesh si në Monako që të vjen një tek edhe të harxhon një fishën e tyre. Problemi është ne të kthehemi një vend i strukturuar i turizmit. Dhe nga ana tjetër ne do duhet të mos të bazohemi vetëm te turizmi. Ne nuk mund ta kthejmë Shqipërinë në një vend kamarierash apo banakierash. Këto janë profesione të cilat janë profesione të nderuara si çdo punë, por ne Shqipërinë duhet ta kthejmë një vend atraktiv të mendjes, një vend atraktiv të investimeve tuaja dhe për mua do duhet të ndahet në zona sipas avantazheve konkurruese dhe krahasuese të çdo zone. Aty ku turizmi ka potencial të zhvillohet turizmi, aty ku bujësia ka potencial të zhvillohet bujësia dhe këto janë komplementare të njëra tjetrës, sepse nëse ti rri turizmin patjetër do të rrisë. Kjo ishte dje kisha ndjesën të prezonja Kumbaro dhe javura evidentova faktin që ok, ka shumë turist, po bizneset shqiptare nuk blejnë Shqipëri. Marrin fruta perime, gjëra i blejnë jashtë. Kështu që në këtë kontekst ne do duhet së pari dhe nuk ka ndodhur fatkeqësisht një plan kombëtar i miratuar unanimisht në parlamentin shqiptar për strategjinë e zhvillimit apo të dimor ku do ta zhvillojmë Shqipërinë në 50 vitet e ardhshme. Sepse po të shikoni zhvillimet janë sporadike, del një supermars atje, ajde bëjmë një rrugë aty. Del një supermarket tjetër këtu, ajde bëjmë një rrugë këtu. Del një investitor strategjik që fshihet nga mbrapa në një pushtetar dhe jep në një port për të zhvilluar. Kështu që në këtë kontekst nuk ka një zhvillim të qëndrueshëm në funksion të karakteristikave të asaj zone, të mundësive reale të asaj zone. Pra kemi një zhvillim kaotik për të maksimizuar fitimin e atyre pushtetarëve apo supermarketeve të lidhur me pushtetin që ndodhen në këtë moment dhe jo një zhvillim që shkon përtej kësaj gjenerate, por të jetë një zhvillim i qëndrueshëm ku të mendohet Shqipëria në 50 vitet e ardhshme ku do të shkojë. Kjo nuk është bërë nga askush. S'është bërë askush, jo vetëm për ekonominë, por s'është bërë as për shëndetësinë, nuk është bërë as për arsimin. Ne këtu sot kemi a dini sa dramatik është timi të futesh në auditore sot? Nëse më përpara auditorët ishin plot dhe kishte një nivel realisht të lartë të dijes, sot fatkesisht ka gjithmonë më pak student në për auditore dhe niveli tyre është gjithmonë më i ulët. Dhe nuk është për fajtë të ati studenti, sepse ne kemi në akademi një lloj shpreh që nuk ka student të mirë dhe student të keq. Ka pedagog të mirë dhe pedagog të keq. Këtu është faji sistemit, kur një mësues gjimnazi paguhet 600-700 mijë lekë në muaj, po do vrapoj të bëj një punë të dytë mbas mësimit, sepse nuk ja del dot të rrit si dy fëmijë. Kështu që kur sistemi çdon, atëre çdo gjë pasaj nuk mund të zihet në mënyrë individuale. E kuptoj, po duke qëndruar tek ekonomia, remitancat janë rritur. Çfarë treguohet se kjo për ekspertë ekonomistë dhe për ju? Na tregonin e njerëzve të thjeshtë, çfarë do të thonë? Çdo para e futur në Shqipëri është plus për vendin. Por do duhet të shikojmë vjen si formë investimi të huaj, vjen si formë remitancës që do të thotë shqiptarët në Europën për botë mbajnë familjet e tyre, këtu mbajnë babain, motrën, nusën apo familjar të tjerë. Nëse ne nuk gjenerojmë dhe ta kthejmë ekonominë shqiptare në një ekonomi prodhuese, të prodhojmë atë që mund të prodhojmë, në një ekonomi qarkullimit kapitalit. Por shiko, ne e kishim një mundësi të ardhë që na iku, kishim forcë punëtore e cila duhej kualifikuar. Dhe kjo forcë punëtore tashmë shkoi në perëndim. Pra, po të bësh një statistikë në 10 vitet e fundit, 2012-2022,
të dhënat e Eurostatit janë mbi 500.000 shqiptarë që janë larguar nga ky vend. Pra 500.000 shqiptarë është një forcë jashtëzakonisht e madhe e punëtore. Kështu që nëse ne do dinim ti mbanim këtu, po patjetër më një fabrikë uaj, një investitor i uaj do ta zite Shqipërinë, jo vetëm për nga kosto e ulët e forcës punëtore, e cila duke u kualifikuar rrit edhe kuotat e saj në treg, por edhe pozicionin gjeografik i Shqipërisë, me një port shumë të thellë si porti i Vlorës, me një po themi në udhkryq dhe apo një port hyrëse në Ballkan, është një vend ku shumë kompani tuaja do ta kishin le të themi zili për të investuar, por duke patur probleme me sistemin me gjithë sistemin, qoftë sistemi tatim taksave, qoftë sistemi qoftë siguria, qoftë infrastruktura e tjerë, bën që investitori juaj të stepet, sepse do duhet të kaloj nga një shteg i cili është vështirë të kaloj një supermarës i ndershëm dhe korrekt. Kështu që ngelemi jashtë sistemit. E kuptoj, por zotë Galliu, duke parë gjithë këto probleme që ka ekonomia shqiptare, a mendon që opozita ka bërë sa duhet për të evidentuar? Opozita fatkeqësisht në 2000 Flas edhe ju. Po patjetër. Personalisht. Edhe ju pjesë e opozitës. Patjetër. Opozita fatkeqësisht në këto 3 vite ka harxhuar energji të frikshme me veten e vet. Patjetër denoncime ka patur, janë bërë denoncime nga kolegë të ndryshëm, por nuk kanë qenë të organizuara. Është si një sulm i organizuar apo si një sulm individual sporadik. Kështu që një fortesë me PR të jashtëzakonshëm si kjo qeveri, pothuajse ka patur të papërfillshëm këtë aktivitet opozitar, sepse nuk mund të pretendosh të luftosh korrupsionin, kur ke në krah një person të korruptuar dhe qytetari, ajo masa gri e cila voton dhe bën ndryshimin e rotacionin qeveritar, sepse dihet kemi le të themi votuesit klasik të majtë të djathtë dhe ajo që sjell një parti në pushtet apo është një parti tjetër është pikërisht zona elektorati gri. Kur elektorati gri shikon që ka alternativë tjetër persona të cilët janë persona me probleme me drejtsinë, patjetër që stepet dhe mbyllet në atë habitatin e vet dhe nuk tenton të shkojë përtej. Kështu që do duhet më saktë opozita apo individca këto të kishin marrë vendimet e duhura në 2021-shin dhe ta kishin çliruar popullin opozitar, ta kishin çliruar strukturat e Partisë Demokratike dhe të opozitës përgjithësi për të marrë me qeverinë dhe jo me aktivitetet cilat janë në funksion të njërit apo të tjetrit. Do të Galliu, në fund duhet ta mbyll pak me Vlorën, me Sasanin. Shiko, unë... Tani, si vlonjat dhe si ekonomist. E para, personalisht, unë jam pro... Po shetë si vlonjat dhe po si ekonomist? Si shqiptar. Dhe si njëri që kam vendosur të jetoj dhe të kriojë familjen time në këtë vënd dhe mos të largohem. E para, çdo investim i uaj në Shqipëri është i mirë pritur. Por shteti duhet kujdeset për disa element. Së pari, ky investim të jetë serios dhe i qëndrushëm. Jared Kushner, zëndri Donald Trump, për serios apo jo? Së dyti, duhet që ky investim të mos dëmtoj jo vetëm komunitetin ku vendoset, por dhe vendin në përgjithësi. Dhe së treti, të futet në një gardë të barabartë dhe me lojtarë të tregut vënda, sepse mund të jetë thimi që mund të bëjë shumë mirë se ai. Por, fakti që ai është Donald Trump? Nëse këto tre element për mua, po themi, realizohen, atëherë çdo investim është i mirë pritur.